Adrost basketbolit, mirë mbrëma dhe mirë serët në asistin 363 të fundit për këtë vit. Mirë mbrëma, është kë asisti i fundit i vitit 2018 dhe si pas traditës së asistit, do bëjmë përmbledhjen e gjithë ngjarjeve që ka ndodhur gjatë gjithë këtyre 12 muajve. Mirë po, para se të bëjmë përmbledhjen, para se të shikojmë përmbledhjen e përgatitur, sonte do të bashkëbisedojmë me mysafirët tanë në studio. Me ne sonte janë udhëhecit e Federatës së Basketbollit të Kosovës, kryetari Arben Fetahu dhe sekretarja e përgjithshme Elvira Dushku. Mirë mbrëma dhe mirë se erdhët. Mirë mbrëma, mirë se erdhët. Mirë mbrëma, mirë Zotëri Fetahu, ju jeni kryetari i Federatës së Basketbollit, gati 9 muaj. Cilat janë prioritetet, cilat kanë qenë prioritetet dhe sfidat kryesore me të cilat jeni ballafaquar gjatë kësaj periudhe? Edhe prioritetet kanë pasur qartë edhe para se të bëhem kryetar, edhe i kam paraqitë ato edhe në atë elaboratin tim para deputetëve, po edhe sfidat i kam ditë për shkak se kam qenë Federatën e Basketbollit edhe pothuajse 5 vite para asaj. Ato vazhdojnë të mbesin të njëjta dhe vazhdojmë që të punojmë çdo ditë që të kalojmë. Sfida kryesore është me nivelin e basketbollit në për klube që zhvillohet dhe këto po përpiqemi që ta trajtojmë në nivel të federatës. Probleme kemi nga të gjitha anët, por ato telashe cilat i kemi ma imediate, ma të ngutshme, cilat shpresoj se do të kalojmë një ditë, kanë të bëjnë me infrastrukturën e këto i kemi tërhequr për shumë e shumë vite me radhë. Vazhdojmë që të kemi edhe tash, për dirisa po flasim këtu në studion në bukur tuaj, do të vazhdojmë kemi probleme me ngrohjen nëpër salla, me sallat mjaftueshme për zhvillimin e sportit ton, me termine, me shumë e shumë probleme tjera. Po, prioriteti vazhdon që të mbetet i njëjtë. Prioriteti është që të vazhdojmë të punojmë edhe të investojmë tek të rinjtë. Ne këto jemi duke bërë që disa vite tash, si vjet sërish për buxhetit nga raportet e fundit që i kam marrë, dhe sërish për buxhetit pjesa më e madhe është shpenzuar për punën me të rinjtë. Edhe do të jetë e njëjta nëse jo dhe më intensifikuar për vitin e ardhshëm. Ka qenë vit sfidues patjetër për mua, do të thotë pa marrë parasysh kam qenë brenda Federatës së Basketbollit. Është ndryshe që ti jesh pjesë e një organi udhëhecës, ndryshe që ti jesh kryesuesi i atij organi. Kemi pasur edhe ndryshime që ti kemi bënë brenda Federatës. Shpresoj të gjitha për të mirë dhe shpresoj që këto do të japin rendimentin e tyre nga viti i ardhshëm tutje. Sekretare, faktikisht ju keni parapri këtij tandemit Dushku Fetahu. Një anë aktiviti dhe zyrtarisht jeni emru si sekretare përgjithshme, keni qenë ushtruese detyrës për një vit nga 1 janari 2017, në fakt jeni bërë sekretare përgjithshme e parë e gjitha federatave sportive, femër, do të thotë në Kosovë. Tash, po na intereson, çka keni pasur mas vështirë gjatë kësaj kohë? Po mendoj sfidat i përmendi edhe kryetari, kështu nuk i këshiro me femën mashkull, sfidat në Federatën e Basketbollit janë të njëjta, e cekët më herët kryetari që infrastruktura, po mendoj gjithë vitit kemi pasur aktivitetit ndryshme ndërkombëtare edhe me probleme matë matë që jemi balafaqu ka qenë infrastruktura, gjithmonë është dashme improvizu diçka, nëse kemi organizu ndeshje të kualifikuese për përfaqësuese në A, është dashme prit ekipet mëlloja në stopë dashme diçka me improvizum palestrën, palatin e rinit e sportet i Prishtinë, nëse është dashme organizu kampionatin evropian, utë të mdhejtë është dashme improvizum në atë palestrën, nëse gjatë kampionatit është dashme pashtë me investu në palestrën një të tori, pra të në kohën është dashme me improvizu. Kjo për më ndaj sfida me e madhe për mu se kom qenë kryet këtyne organizimeve, të i thejshtë organizime ka qenë balafaqimi me këto probleme. Në anën tjetër që kemi arrit me ngritë është kapacitetit njërzore në Federatën e Basketbollit Kosovës, po fillim të vitit kemi qenë të kënë 4 persona, ndërsa tash jemi po e mbyllim vitit me 8 persona, përveç asaj kemi fitu më shumë vullnetarë, për mënej njerës që mënyrë vullnetarën para qitë me punu gjatë ndeshjeve kualifikuse të përfasuse sa, po naturisht edhe të kampionatit evropian u të mdhejt të meshkujve divizionit C, kështë që përërisim edhe punën vullnetarën, po një të nko dhe kapacitetit njëzorët. Naturisht se nuk kemi mundohet me kash me 8 edhe me 30 vullnetarë që i kemi të registrum 30 dherin 40, vitin tjetër duhet me i rritë ma shumë, sepse kemi disa aktivitet dhe brenda një kohë shumë të shkutë. Do t'i falim ato, para se me shkutë ato, po më interesan ju keni kryë dhe programin Time Out, i cili është një... Faktikisht kjo ka qenë sfida më e madhe, për mu ka qenë që të tjetër kohë. Prandaj po vitë kjo, vish për shiku stane... Ta që kom kryë, kom harru që kom pas sfida. Po, shumë i rëndësishëm është pjesë e programit të FIBA Evropës, në thonaj program edhe akademik edhe praktik.
i ka të bu 40 basketbolistë dhe 40 basketbolistë, të cilët janë pensionuar apo janë ende në aktiv po në përfundim të karrierës. Ky ka qenë program për administratorë dhe për udhëhec apo si bëhet tash menaxher. Menaxher të federatave si vetë keni diplomë, keni përmbyll. Sa ju ka ndihmuar ky shkollim dhe përvoja të cilën e keni marrë në kuadër të këtij programi Time Out për punën të cilën e keni bë. Domethënë në kuadër të punës suaj për përditshme. Normalisht që po. Ma jepni një rast konkret. Po, normalisht që kishin veçuar. Pikrisht organizimet që kanë të bëjnë me po mendoj përfaqësues O rreth organizimit të ndeshjeve ose të kampionatit evropian U18, ajo krejt ka të bëjë me kursin e FIBA Evropës që është kry për organizimin e këtyre ndeshjeve. Po, më intereson konkretisht, do më thonë një rast, një situatë në cilën ju e keni praktiku atë njohurin. Organizimi i kampionatit evropian ka qenë konkretisht krejt ajo që ka kemi mësu gjatë programit të FIBA-s, platformës të FIBA-s që të mësën për me qenë organizator i një eventi. Dhe kështu për mu ka qenë pak ma e lecë, unë i vitin e kalumë kom fillu me hi këto në rjedhat organizimit, se i kemi pasë të ndeshjet para kualifikuse, ndërsa këtë unë pak kom qenë një ori edhe në testet edhe në krejt të kom qenë ma mirë, po normalisht që duk shumë ma mirë kom qenë kur kom fillu me praktiku me kry detyrat, obligime që i kom pasë karshi FIBA-s. Pikrisht kampionati evropian U18 dhe organizimi i suksesshëm asaj është produkti asaj që unë e kam mësuar në platformën e FIBA-s. Ky program a vazhdon ende edhe nëse po, a ka mundësi që edhe të tjerë të ndjekin hapat të hyrë në mënyrë që ta pasunojmë me njerëz të cilët e kanë kry këtë program edhe të cilët pas përfundimit i kanë më ndihmuar dhe juve. Ky program ka qenë Fondacioni i Bashkimit Evropian, edhe një pjesë e ka financuar Bashkimi Evropian, një pjesë e ka financuar FIBA Evropa, edhe ideja ka qenë që me i shkollu këta 80 njerëz në mënyrë që me fillu me punu në për klube, federata, apo organizatat të tjera sportive, po gjithë qysh me mbet mbrenda në sport. Edhe pas përfundimit këti programi, FIBA ka kërku sërish fondet të Bashkimi Evropian, po përgjigjen që e kanë marë është që duhet me ndryshu diçka, sepse nëse kërkon fondet e Erasmus Plus, i gjithë mona ta kërkuj diçka me ndryshu, e nëse ndryshu diçka atëherë nuk është e njejta. Po nga FIBA kemi marë kërkesën për i tyre që nëse dëshiroj me vazhdu Universitetin Northumbria në Newcastle që është, atëherë mundi me vazhdu dhe kemi pas 20% lirim. Unë sa e di tani janë dykon 20 persona prej atyre të 10-ve që e kanë vazhdu fakultetin në Northumbria University. Pra ata që e kanë kry nivelin e 4 të kanë shku për nivelin e 5, gjithë të cilin unë do të bëj vitin tjetër, pra këmë kërku një vetë pa usë për shkak të angazhimit të mëdhaja që i kena, ndërsa në vitin 2019 në tëtor planifikoj për me vazhdu këtë pjesë të studimeve. Kryetar, qka e ka veçuar vitin 2018, saj përket basketbolit për grupë moshat të reja, bëhet fjallë për përfaqësuese të Kosovës U20, U18 dhe U16? Fillimisht është ta veqë me përcu pak Elvirën, dhe se ke pak modeste, që është dinë me kohën kja, jo gjithë të dhejtë e kanë kryat program, fakt, rrëdhë gjysë mësë njerëzve e kanë kryat program, që jemi shumë kluntën që e kemi pas një student. Pas ka pas edhe Ngelcana. Po ka pas dhe tjilë, përshka këse nuk ka qenë LDE, dhe të ka pas shumë punë praktike dhe shumë punë teorike. Njerëz nuk e kanë kry, nuk e kanë vazhdu, kanë hektor, nuk e kanë kry, nuk kanë mërit me diplomu, të ikon 30 kanë qenë, po. Edhe nësi federat me përkrahën këtë drejtim, përshka këse ka pasë shumë angazhime, shumë punë, po dhe kjo është që është e vërtira dhe të kam rrimi kry gjitha angazhimit edhe ato anë është, për që duhet me përgëzu për këtë, po. Qëka ka vequ Kosovën, apo reprezentacionet e reja të Kosovës këtë vitin 2018, se ne me gjitha për ty ne kemi arrit në fakt objektivin cilë ne kemi pasë, e qëllimi për vitin 2018 ka qenë që të garojmë divizionin B me gjitha kategorit. Këtove që kemi arritë, të thotë, me hyrën dhe me gavnimin cilin e kemi pas në Prishtinë, atë kampionatin U18 në divizionin C, edhe aty kemi hyrën divizionin B, tash kemi qenë, do thotë, gjitha këto 5 reprezentacione veqe kanë vendin në divizionin B. Aje që është dhe me veçantë, nështë të ndikon për vitin tjetër, rëse për herë të parë të të paracitim me 6 reprezentacione të rive, U16, U18, U20, në dyja konkurencat, edhe vajzat edhe djemët, edhe po i hymë një
thëmë, një rritje e cila është veqë natyrshme, po e cila ka qenë pjesë e strategjisë sonë që para fillimit vitit 2018. Ideja ka qenë tonë kohën, do të që të hyme gjitha në divizionin B, të luftojmë për të kriju edhe reprezentacionin e vajzave të grupmoshës U20, mënyrë që të bëjmë një tranzicion më të lehtë drejt asaj që ka qenë edhe vazhdojnë tjetë një synimi joni është që të kemi edhe reprezentacionin senior të femrave. Edhe për të unë shpresoj se në vitin 2020 ne do të paraqesim në garën reprezentacione për shtetet të vogla, që do të ishte si një hap i parë para se që të hyjmë asaj pjesës të luajtjes kualifikime për Eurobasket, për botërore e tjera. Po, jemi duke bërë një tranzicion, ndoshta për dikën është pak sa ngadalshëm, por jeni të vetëdijshëm që nuk janë këto gjëra të cilat spari mund të kryhen shpejt, e së dyti mund të kryhen mirë nëse kryhen shpejt. Do të thotë jemi të punuar në atë drejtim. I kemi të gjitha 6 reprezentacione që do të marrin pjesë në divizionin B. Kjo është një arritur e madhe jona për sa i përket rezultateve cilat i kemi arrit me reprezentacionet e ndryshme, them se në disa prej tyre kemi mundur edhe pak më mirë. Nuk është që kjo që kemi arrit në kuptim të rezultateve është pasyrë reale e nivelit basketbolit që na e luajmë. Kemi pas momente kur kemi mundur edhe pak më mirë, po nuk është se kanë qenë zhgënjyse. Do thotë, më vazhdoj t'ju them, ne tash jemi, do thotë, e kemi përfundu veç procesin e emërimit të selektorve për vitin e ardhshëm, ata do të fillojnë nga puna që nga janari dhe vazhdoj të them edhe atyre atë që kam thënë dhe selektorëve të kaluar vitit 2018. Nga jo kërkohet angazhim, përkushtim, disiplinë dhe kulturë brenda dhe jashtë terenit. Kto janë ato të cilat neve duhet na veçojnë si reprezentacion, duhet na veçojnë si shtet. Ne jemi të vetëdijshëm për nivelin e basketbollit të cilin ne kemi. Jemi duke punuar që ta ngrisim atë nivel basketbollit në çdo moment me të gjitha kapacitetet tona, po përderisa të kemi aty ku e kemi nivelin e basketbolit, ne duhet na veqoj kjo. Duhet jemi luftarak, duhet jemi konsekuent në punën tonë, duhet jemi të dukum, duhet jemi disiplinum të rënd dhe jashtë terenit, dhe kjo është ajo që mu më bënë vërtet krenarë. Nëse i shohim gjitha 5 reprezentacionet që kanë lujt vitin e kaluar, kemi pas sjellje shëmbullore për thuar se në teren. Ta shtoj edhe kom qenë Beograd edhe rasti i vizave të Bosnjë Hercegovinës, e përmendi personi përgjegjës nga FIBA që kom pritë që kur të vjenë përfasusja Kosovës U16 e meshkujve, kur të arrinë, kanë me qenë të nervozum, stresum, edhe kur kanë me hinë loj, kanë me shfaqat agresivitet. Tha, ata më kanë befasu që kur faulti që ka njep dorën, edhe kjo ka boj që ata me fitu fair play, sonë në shakaj, thash, në fund nga kini njep fair play qmimin, përshkak që problemeve, tha jo, nuk ka qenë veç ajo. Normal që ka qenë një pjesë asaj, po tjetër është që na kena pritë që ata kanë me orë, me eufori, me agresivitet, se tash na i keni vonu vizat edhe kres, na keni mundësu të barabart me qenë me këta tjetë, edhe kanë me shprej ato, tha po më ka bevasu, edhe këto e tha para, po më në i krejt njerëzve të FIBA-s që kemë tavolinat i ullën, edhe për normalisht që mu mërë mirë, dhe që deshta falë këtë orë që ndërprejva, që deshta me lidhë që ka qenë për në me një rast për mu përmen për fëmi tonë. Tjesh fair play reprezentacioni, mes 24 reprezentacioneve, edhe ato reprezentacioni maj diskriminuën për i fillimit, mas shumë të problemi, cilë nuk e dima ka pas me shku, ka pas me arrit atje, apo jo, është vërtet një arritur e mirë. Shambull, kështu që për një me është knatësi. Kemi dash me ju pytë për këtë qashtje, ju ishët ma të shpejtë se Antigona dhe one. Atër, po ndërhy këtu me një nëmpytje, qashtje e këti incidenti, se ka qenë incident, mes të dy shteteve, trusnia madhe e Komitetit Olimpik Ndërkombëtar, FIBA-s, por edhe ambasadës Amerikane në Sarajeve ka bo dë vetën. Në tregoni pak në përshkruni, hajde përshkuj me sekretarën Dushko. Po të përshkuj, së të kalon më gëzu, e di që ato së të kalon më gëzu, bëshi u gëzimin e u të të mëdhejtë kampionatit e Europian që e fitu, që me njerë javëna është me... Ka fillu procedura e vizave dhe unë, për me njerë a kemi fillu prej majet, unë ka fillu mi bo presion për viza, se tu e ditë që është njëse gjithë kryetari ka thonë, këty në du të minajt gati ma herë, se është vizat e Bosnjës janë gjithë ma probleme dhe ta s'kanë këty dhe dikure, po është që kurgjohë dhe intervenova të FIBA, e thash këta s'pona këthejnë kurgjohë, edhe ata ta një po, ka dalë që nuk është, njështë nga federata ku shku në ambasadën e Bosnjës në Shkup, aty për mëndej ata e vërtetun që jo jemi të e pritë lejën prej Ministrisë Punëve të Jashtme atje. Kshillit të ministrave atje që i kanë. Edhe vërtet ka qenë stresuese, edhe unë e di veç për vetje e mojmen atë moment që kur ka thonë që
munden me shku me i marr vizat, po pa i marr vizat zyrtari që ka qenë përgjes, pa i marr vizat kur që mos publikoni, se na prap nuk i besojmë 100%, prap nuk i besohet, edhe pse ai ka në shkruar këtë. A do dënohej Federata e Basketbollit Bosnës e Hercegovinës për mosdhënien e vizave? Ashtu kanë qenë fjalë, do thotë ata realisht besoj që deri në fund vitit ta marrin dënim për ata që kanë bërë, por tash ti ndajmë këtu punë pak. Do thotë llogaritën e po teshim ne në pozitën e tyre, ku ne si federatë do të bënim çmos për t'ju siguru bosnjakëve hyrjen këtu, ndërsa shteti jon mos ja lejon aty të hyjnë, mos ja lëshon te viza. Tash për të hir të së vërtetës, Elvira foli për atë pjesën teknike, ndërsa po flas për këtë politike. Do të ne kemi pasur për krahin politike për federatës së basketbollit, për shumicës dërmuese federatës së basketbollit Bosnjës së Hercegovinës. Un kam pas kontakte drejt për drejta me ta, do thotë më kanë thënë telefon prej nën kryetarit deri te antarët e bordit edhe trenerë të tjerë, do thotë se kanë thënë, keni parasysh s'është te na, do thotë nuk jemi na aty, okay, këtë punë. Un fakt tash nështë apo ndërlidhëm me këtë, unë dëgjova me nënkryetarin e federatës atje, cili është edhe i bordit FIBA Evropës, zoti John Lagesh, unë dëgjova par dje kur na e dhanë organizimin e kampionatit U20 për vitin në ardhshëm, unë dëgjova me të dhe sigurisht se ati i vinte mirë, dhe të që ne e kemi fitu këtë, them këtë farë mini bete për këtë organizim vitin në ardhshëm, dhe njëti ka ardhë keqë dhe më ka thirën, ka kërku falje 100 herë, ka thonë, po e keni vishë parasysh që së është në duar tona, ne kemi lëbun në të gjitha nivellet, akonë gjithë edim situatën politike dhe sistemin politik, jarë zakonisht po klavitu në Bosnë dhe Hercegovinë. Jarë zakonisht kemi pas një situatë ku të gjithë thonin po, pa e punë në kryej, edhe shkonin njerës tonë të federatës, shkonin në ambasadë të Bosnës, në Maqedoninë dhe rrënin nga 12 orë, edhe thonin jo, hajde nesër. Ultimatum i ambasadës amerikane, po më dëj të në Bosnjë e Hercegovinë, po më dëj ka qenë shansi fundit. Gjithmonë Amerika. Shqyqyr. Sekretare, e përmenët parës, keni qenë udhëheqësi e këshillit të organizimit të Eurobasketit U18 Divizioni C në Prishtinë që majtë prej 22 deri me 29 korek. Cila kanë qenë problemet më të mëdhaja me cilat jeni balafaqu gjatë kësaj kohe, po flasë për ato që publikisht nuk dihen. Infrastruktura, ndalja rrymës, po mendoj gjatë aktivitetit. Nuk e kemi ditë për ndaljen e rrymës, du me thonë është një pjesë të rrymës, ka qenë vetëm dritat, po mendoj ka qenë vetëm një pjesë e dritat, semaforin fakt, jo se dritat, semafori dhe dritat, di shka s'ka punu, di që edhe nuk kemi arrit me gjetë probleme në veç pas trysnis të madhe, edhe të kecit, sepse ata na kanë dalë në ndim, kanë qenë kujdestarë të në kohën, ata nuk i dishin ka erdhë kjo. Edhe që është u zhjetë probleme? U zhjetë probleme që është... Jo, për që atë e me këtu? Jo, veç u zhjetë probleme. A, u zhjetë probleme, okej, në të metët jo publike. Kjo është një rast që unë kur shkoj sa herë shkoj FIBA, në aktivitetet FIBA-s është përgjesja për FIBA që ka qenë tek Radmila Tërna, e gjithë insiston që unë me kalzu këtë storje para krejtve dhe insiston me kalzu në atë aspektin jo negativ, me thonë që Kosova e kështu, po kriza menagjimit, që shkena rrit me dalë për kësaj, e përnëse dhe për ata është, ajo për shambull e ka rolin që më dhëtë me orë me mu, po ajo ka nejtë ullën, ka prit, ka nejtë kontakt me FIBA-n edhe më kalon mu me shku me zgjedh këtë qështje vetë, edhe në që me 40 minuta, mas 40 minutave kena zgjedh problemin, ajo lyp me kalzu që shkena, po mene, kupto, nacionale, ajo ka qenë gjatë tërë kohës, 10 ditë ka qenë këtu, po atë pjesë kam kalon vetë me menagju, po, më kalon me menagju, e kom si lej, po, ma afer se këmishën për mduke të kipas, e kom si një lej FIBA mentora, ajo që ashtu ka qefë, dhe mi thonë, po mendoj e ka qefë me kalzu kështës historie që suksesit federatës basketbolit, po, unë e mëna me kalzu një mjërë matë mjërë, e keni spjegu asa që për me improvizu edhe për me gjithë probleme, e dene, dhe balkonit është nona. Tash po kalzoj edhe diçka tjetër që se përmendje lirë. Rryma nuk është ndalë, pëse ka ndalë keci? Jo. Ati është ndalë një fazë, përshka këse është lidhë një festivali, cili ka qenë në parking të salës të Palatit Trinis, Mrapa, dhe kanë shku me lirë festivalin, i cili ka pasu majtë nesër në Mrapa, po kanë shku me i testu pajisët të dëgjimit, audio, ku e di unë dhe qka, dhe në ndërko, po matë një kampionati të rive, që aty për hekon. Ska lidhe të hekim, ta të lidhe njëra tjetë. Po lujnë top.
Por ta bëllu në top mija. Jo, po keci këtu nga ka ndohet ndim shumë, ata ka njësis për shumë për një. Po, kjo është një, po. Një prate, oke, një... Kina rrit me menagju, kjo këta e ka ndohet gjithë histori e suksesi, e këtë pjesën që ata e kanë bo këta, këta mënohë ma pak me minimizu. Oke, oke, veshmirë organizimin, dhe thonë, keni pas edhe pjesën tjetër, pjesën tjetër në palestrën e tetori, vendosja ka qenë konviktet. Ushqimi, gjithë që ka qenë ma mirë se e kam përmen në bordin e FIBA Evropës, ma mirë se e kam përmen edhe tash në workshop që është organizuar në Beograd që kemi qenë pranishëm unë dhe Graniti, drejtori i reprezentacioneve, që ka qenë një prej kampionateve ku ushqimi ka qenë më cilësor. Atëherë, kryetar, ky organizim është lavdëruar dhe vlerësuar lart nga FIBA dhe drejtori ekzekutiv i saj Kamil Novak, që ka qenë vetë prezent, dhe të hënën e kaluar është publikuar vendimi që nga data 3 deri në 11 gosht në vendin tonë do organizohet kampionati evropian U20 i divizionit për femra. Natyrisht kjo është një arritje e madhe dhe lajm shumë i mirë. E janë zakonisht, në një vërtet, ne kemi marrë vërtet lavdata për këtë organizimin e divizionit C dhe kur kemi bo atë mbledhjen e parë dhe kemi marrë vesh se çka do të bëjmë për këtë organizim, kemi thonë bashkërisht që duhet të bëjmë vërtet asaj që atë janë kërkesat e këtij organizimi në mënyrë që t'i bindim gjithë se jemi në gjendje të organizojmë diçka më shumë. Dallimi mes divizionit B, si do të organizojmë vitin 2019, divizionit C në kuptim të kërkesave organizative është relativisht i madh. Do të divizioni B është shumë afër divizionit A sesa që është divizioni C në kuptim organizativ. Kështu që ne kemi dashur që të ofrojmë më shumë në mënyrë që të bindim dhe të tregojmë se ne mundemi edhe më shumë se kaq. Ne kemi aplikuar për organizimin e divizionit B garës U20 për vajzat në një herë, do të fillimisht para disa muajsh kemi dërguar një aplikacion të parë, në cilin kemi dashur që këtë organizim ta bëjmë në Gjakovë dhe në Rauvec, për shkak të shtrirjes gjeografike të basketbollit, kjo ka qenë ideja jonë, edhe në vazhdim të gjitha aktiviteteve të cilat i ndërmerrta Federata e Basketbollit Kosovës për avancimin e basketbollit tek femrat, kemi qenë, do të thotë, kërkesa jonë që nga korriku është kjo. Na jepni divizion B, edhe ato U20, për shkak se divizioni B për U20 ka më pak ekipe. Edhe ne jemi të vetëdijshëm që jemi duke i ngrit kapacitetet, jemi duke i zhvilluar ato dhe ndoshta nuk do të ishim gati për një kampionat me 24 ekipe. Edhe për shkak të kapaciteteve hoteliere në Kosovë, do të thotë se në atë kohë verës është shumë vështirë me gjetë hotele të mjaftueshme në cilën do të qyteteve të Kosovës për një akomodim 24 ekipe. Edhe kemi lyp organizimin e këtij kampionati pikërisht dhe kjo ka qenë, them, si me i parapri, si një veprim, të cilin ne kemi bërë për mi parapri asaj që unë e kam thonë edhe në këtë studio para disa muaj që është synimi ynë, ajo është që të organizojmë apo të kërkojmë organizimin e kampionatit të vizionit B për meshkujt U20 në vitin 2020. Tash, çka ngërthen kjo? Kjo për neve nuk kupton shumë a shumë punë, ne realisht festuam tanën mbrëmje, ne festuam federatë, edhe në fund maskejt ati festimit cilin e patëm, mbrenda zyres, dhe të ishim gjithë gëzumë, të entuziasmu me këtë organizim cili na u dha dhe në fund ju thash, pe dini që s'ka verë dhe si vjet, apo? Jo, na qysh më gëzu njeri me punu verës. qysh më gëzoni që keni me punu krejt verën, po jo, ne vërtet me shumë entuziasme kemi kërku, edhe me ma shumë entuziasme kemi prit lajmen cilin që do të organizuem këtë kampionat dhe të tjeni të sigur dhe që do të bëjmë qmas për të organizu asisoj që t'i bindim si vjet, edhe zotin Novak, edhe zonjën Turner, edhe kushta që të na vjen për FIBA-s, të bindim që do të jemi në gjendje për vitin e ardhshëm ta bëjmë një organizim edhe më të madh, edhe më serioz. Tash kthehemi ndoshta prapë te infrastrukturat e telashe, të cilat i kemi ne edhe me reprezentacionin A do të luajmë mes datës 3 edhe 21 gusht. Ndërsa do ta kemi edhe kampionatin brenda këtyre datave, do të thotë për 8 ditë para do ta kemi edhe këtë kampionat që duhet të organizojmë. Kështu që kjo do të na shkaktojë sigurisht probleme, po do ta menaxhojmë. E kemi një farë plane se do ta menaxhojmë këtë punë, do të thotë reprezentacioni A sigurisht se do të luajë diku tjetër në Kosovë, edhe do ta bëjmë atë shtirjen gjeografike që ndeshëm ta bëjmë përmes këtij kampionati, do ta bëjmë përmes reprezentacionit të Kosovës. Mirë, shtavin e krizës e keni? Po, normal. Departamentin emergjencave e keni. Departamenti emergjencave punon 24 orë në basketbollin Kosovë. Zëra Dushku, masi e përmeni kryetari reprezentacionin A, po i luajmë se po e shihni edhe qëllimisht pjesën më të madhe bisedum për grup moshat e reja, dhe puna e cila po bëhet është shumë e madhe se sa që na po mri me diskutu në këto emisionet tona. Mirë është që është këtu asisti edhe që keme pas rast mi diskutu këto dhe mi debatu, po edhe pak ma ndryshë edhe me mësafir tjerë. Po më interesant është reprezentacioni A.
Vitin e kaluam, Komiteti Olimpik i Kosovës për fatësuesin e Kosovës e ka shpallur si kombëtarën e vitit 2017 për sukseset që i ka mri, duke u kualifikuar nga para kualifikimet me Estoninë, Maqedoninë për kualifikimet e Kina 2019, dhe më thonë botnorit. Ndërkohë, ajo ka pru dhe suksesin e vetë, dhe më thonë kemi lëvis për 5 pozita, nga 86 në pozitën 81 në rang listën botnorit FIBA-s, FIBA botës, ndërsa si vjet i kemi para kualifikimet për Eurobasketin 2021, nuk kemi startu bashkë ashtu që shdojmë, i kemi pas 3 ndeshje, me Macedoninë i humbëm 2, edhe me Rumuninë humbëm në Bukurer, në fakt në Oradea. Oradea, të Rumanisë. Në Oradea, në kam betë edhe një ndeshje, me 24 shkurt, cilat jënë gjasa tona, cilë është një vlerësimi juj për krejt këtë që është bodi reqtash me reprezentacionin na? Po mendoj na, pasi që jemi kualifiku, po mendoj prej kualifikimeve që jemi eliminu për kupën e botës edhe tash po marëm pjesë në para kualifikime për Eurobasket 2021, kemi ndru trenerin, po mendoj përfaqësuesja o Report 3, ka fillu me Report 3, është një farë tranzicionit që është u bo në përfaqësuesja në A, kush po mendoj ka njerës që nuk kanë durim me i pritë, po mendoj këto rezultate, po besa edhe kryetari, edhe një pjesë, po mendoj edhe boardin, do shtë adhantarët e komitetit ekzekutiv, edhe ata njerës që njojë mirë basketbolin dhëtë me pas pak durim, po normalisht që të njëtën ku përveç durimit na kërkojmë edhe sukses, sepse për mes përfaqësuesës A dhe edhe kërkojmë me masivizu basketbolin edhe të meshkujt edhe të femnat. Po me Maqedoninë në Prishtinë gjithë të dimat ndeshje, po mendoj aso kemi kaldu e kemi arrit maksimumin, kemi mujtë shumë për pak me fitu, po edhe kur kemi hup, na u dosh me pranu humbjen, se kemi thonë më njëherë, kena mujtë edhe me hupë edhe ma keqë. Po në anën tjetër me Rumaninë, më mund vjen keqë shumë që ndeshe me Rumaninë se kemi fitu atje, kom qenë edhe prezente, sepse me dërtejte kemi miritu me fitu atë ndeshe, me Maqedoninë pastaj normalisht që kanë diku humbja me Rumaninë, Lodhja, dhe në anën tjetër më starojmë, kemi lu pa Arion Kastratin, pa lojtarët Amerikanë, edhe kjo ka bo krejtë që na me pësu humbja. Në fond prap mundën, ka njerëz eksperta e krejt që tojnë jo, për prapë është dosht ma shumë, na krejt i dim që është dosht ma shumë, po kjo ka qenë kapaciteti. Përveç humbjeve, na nënën tjetër i kena dhe këto anën pozitive, është që lojtarëve të ri ju ka dhonë në rasti, meriton Ismailit, Valion Bunjakut, cëllë të kanë kalëzu vetën maksimalisht edhe kjo neve në bënë muni krenar si u thest Federatës Basketbolit. Ajo që ka mendo me 24 shkurt, është e kemi thone, ka thone edhe kryetari që kemi mobilizu maksimalisht edhe në aspektin organizimit, edhe të mbrendshme edhe organizative edhe të përfasusit edhe krejt që me fitu këtë ndeshje, edhe nëse fitojmë që ka më tutje, kemi edhe një rast për për në muajnë ngosht, edhe aty në ngosht kena me vazhdu që të mobilizim në mënyrë që me arrit me siguru kualifikime për Eurobasket. Unë jem shumë optimiste që kemi mja dalë në ngosht që pavarësisht intenzitetit lojve dhe krejt që a kena me pas, ka mu qenë fokusi që me kaluat grupë edhe me marrë pjesë në kualifikime. Si është sistemi, du me thonë ngosht, nëse e mposhtim Rumaninë me 24 shkurt, atër cili është sistemi në ngosht? E mposhtim apo jo, ne bim në njërën për grupeve, do thëtë në kuptimin e kualifikimit tutje, rezultati është i parëndësishëm këtë moment, po ne naturisë do të luim për të fitu, dhe do të luim edhe si qëta dhe Elvira do të mobilizohem totalisht për ta fitu kënë ndeshje, sepse gjdo ndeshje e fituar me reprezentacionin në ndikon edhe në rangim, edhe ndikon prestijin tonë, edhe do të shijemi ndryshe prej komunitetit global të basketbolit. Në gush luhet në sistemin vajtje ardhje, në tri dritarët ndryshme, do të luim në grupe prej tre vendeve, do të kemi 4 ndeshje, 2 mranda dhe 2 jashtë, mranda 18 ditve, me zdatës, nëse ka bëjt 3 gusht dhe 21 gusht, në me dit i luim këto ndeshje, dhe i pari nga këto grupe prej 3 ekipe shkomtarësh, shkon drejt për zrejtin kualifikime, do thotë në mesin atyre 32, të cila do të luim kualifikime për Eurobasketin vitin 2020. I bashkan gjithët 29 ekipeve tjera? I bashkan gjithët, jo, në fakt 28 ekipeve tjera, dhe 4 shkojnë prej këtyre, do thotë janë 4 grupe nga 3 ekipe, në cilja do të marim pjesë 4 ekipet cilë kanë rën në garën, në dritarën e parë para kualifikuse. Kjo ka qenë dritarja e dytë para kualifikuse, edhe këto 8 cilat bijen me këtë razët, nga 4 grupe bashkan gjitën atje për dritarën e tretë para kualifikuse, dhe është rasti fundit për të qenë mesin e 32 matë mirat e Evropës, ku ne kemi qenë mesin e 32 matë mirat e Evropës, kur kemi marë pjesë kualifikimet për botëror, mesin e 80 më të mirave në krejt botën, që ka marrë pjesë të kualifikime, dhe nga jo kemi pas edhe benefite, jo të më dha, po kemi pas benefite, edhe në kuptim
madje edhe financiar në një anë, po edhe në kuptim të rejtingut, të prestigjit e tjera, që dhe shpresoj që, në fakt, kjo është synimi jonë, që t'jemi në këtë garë në mesin e 32 matë mirave, sepse natyrisht është knaqësi dhe është tjetër ndjenjë që t'jesh një koqeri Litvanis, Polonis, Slovenis, Ukrainës e tjera, do të thotë është nivel tjetër i basketbollit dhe ne ky është niveli i basketbollit që ne shpresojmë që ta sjellim në Kosovë dhe ta kultivojmë këtu te ne. Krejt në fund nuk mundemi pa e përmend edhe revolucionin të cilin po e bën Art Motion me transmetimet mbi 230 ndeshjeve të basketbollit në vet dhe natyrisht rikthimin e asistit pas një kohe të gjatë. Kryetar, cili është feedbacku juaj? Realisht mund të them se gëzon shumë ky fakt. Them se është një pyetëritur e kryesore të Federatës së Basketbollit të Kosovës që kemi arritur të gjejmë një partner për këtë pjesë, do të thotë të qenit vizibil nëpër mediat tona. Kemi pasur telashe në fillim, vazhdojmë që të kemi disa telashe të vogla ende në kuptim të caktimit të orareve e tjera, do të thotë kemi telashe në anën tonë, nuk po flas për këtë pjesën tonë, do të thotë Federatës së Basketbollit. A jemi aty ku kam dashur që të jemi? Besoj se do të jemi nga fillimi i vitit tashëm, në kuptimin e asaj se si dukemi, si shihemi nga jashtë. Po vazhdojmë që të punojmë për ngritjen e nivelit të basketbollit në anën tjetër dhe për të qenë më afër shikuesit në anën tjetër, dhe mendoj se ky hap i cili ne kemi bërë bashkërisht me Art Motion ka qenë një prej them atyre gur themeleve të asaj ku ne duam që të arrijmë pas 2-3 vjetësh. Dhe shpresoj se edhe shikuesit tuaj do ta konsiderojnë kësaj. E kanë mundësinë sot që të shohin basketbol të Kosovës çdo ditë tërë ditën. Kjo më kënaq në zyrën time, unë e kam Art Motion shumë televizor edhe pa marr parasysh kush luan ai tonkon ka basketbol aty edhe kjo vërtet thënë do të thotë si vëhet i këtij sporti për Kosovë për mua është kënaqësi e veçantë. Mbi 200 ndeshje në një mjedis ku vitin e kaluar nuk e kemi pas as 20 krejt bashkë transmetuar nëpër mediume publike. A ka qenë lehtë që të shitet si ide prej Federatës Basketbollit tek klubet? Besoj që nuk ka qenë lehtë. A ka qenë lehtë që të blihet si ide prej Art Motion? Besoj që as kjo pjesë nuk ka qenë lehtë, po ja kemi arritë. Do thotë ne e kemi e dim bashkërisht me Art Motion se ku duam të jemi. Edhe shpresoj që deri kamesi i këtij stinore të pranverorit do të jemi aty në kuptim të mbulueshmërisë, edhe më pas do të jemi aty në kuptim të asaj çka ne kërkojmë, që të jemi në gjitha lagjet, në gjitha pjesë, në gjitha vendet, edhe të jemi online të na sheh kushdo kur do të shohë basketbollin e Kosovës. Për mua, sinqerisht i thonë, pa dash të bëj lajka se nuk njih na si njerëz i cili bën lajka shumë. Pa dash të bëj lajka, them se ka qenë një pyetëritur ai kryesor. Sekretare, këto që përmendi kryetari. Kryetari krejt, nuk e tha një pjesë, kena hek derte, kush ka me transmitu kampionatin evropian divizioni B, unizat femrave. Nuk e tha, s'ka ma tendere. Për ato, si udhëhecë organizative. Gjitha grup moshe. Po mendej kjo që është të e kena... Ato që unë dhe për ju verës. Falënderit shumë, falënderit. Ju di për nderë. E për asist, moj me shtu për asist. Merita... Harë e pushimin verën ashtë. Unë e të nga mështu pjesën asistit. Faturën e kësaj jeshe Federatës Basketbolit Kosovës. Po faktura kam ju po kretorit. Përgatita, nuk ka problem. Është mësum. Këto që e tha kretorit, do tëtë kemi të bëjmë me transmitimet jo vetëm të basketbolit senior, pra të është kemi edhe të femrave, edhe të femrave, kategorive të reja reprezentacioneve. Pa, jo është që mund knosh mas shumë të, po. Shumë basketbol. Në aspektin organizativ, ajo që juve ju interesonu me, si ka ndiku numri kaq i madh i këtyve transmetimeve në punën e përditshme të cilën e bëni ju edhe personeli administrativ i zyres FBK-s? Po mendoj për neve është ka qenë shumë lehtë e kapshme me hinë sistem të saj, po na që ka e kena përmendoj problemi më i madh që ka është me bord këtë aspektin organizativ edhe të klubet. Sepse nëse ka transmitim, normalisht i lypë organizim matë mirë, edhe lypë pamje matë mirë edhe të palisrës, edhe më dokë matë mirë edhe krejtë, që problemi maj madhë është qysh me i bolizu. A është lecuse pak për jo? Po, ma lecu, dukë shumë është ma lecuse, normalisht që është ma lecuse, se ta që kemi të ndeshjet, po mendoj të gjitha të Superligës, pëtem live, po ashtu ndeshjet e Ligës e Femrave, kemi ndeshjet Ligës kategorive 3-a, dhe tash nuk kemi nevoj, kemi pas me CD-a, me USB-a, me CL, kjo, po mendoj krejt këto kanë Jon Hek prej momentit kur e kemi në shkru marveshjen me Art Motion. Oke. Tërë.
Musafer, falim dhe shumë që ishit me një sonte dhe ju uroj gjithat mirat në vitin e ri. Falim dhe që të uri me vitin e ri. Po, ju uroj shnet fatë edhe shumë basketbol vitin arshëm me pushimet për i lojnë për 2022. Edhe shumë asista, na i ty shumë asista. Zbashku, falim dhe shumë. Ta shushkua, ta shuajnë për mblevjen e gjitha ngjarjeve që kanë ndodhur gjatë këti viti dhe natyresht e fillojmë udhëtimin me parketet kosovare. Shikim të këtë shumë.